Një 15-vjeçar në Shkodër është vrarë pas një konflikti me thik. Policia njoftoi se ngjarja ka ndodhur rreth orës 19:30 minuta në zonën e fermentimit në lagjen Skënderbeg. Dyshohet se gjatë një konflikti për motive të dobta, një shtetas ende i pa identifikuar ka goditur me thik të miturin, i cili përpasoi të plagëve të marra ka ndëruar jetë në spitalin rajonal në Shkodër. Shërbimet e policisë kanë shkuar në vendngjarje dhe po punojnë për identifikimin dhe kapjen e autorit. Ndërkohë vijon puna e grupit hetimor për sqarimin e rrethanave të kësaj ngjarje të rëndë.